автоматами. Вия-вия, наш поселок Киприя. Джамадани, вия-вия, ош Косова, ош Киприя. Реси земчи фелия, осае маве, ош Киприя. Сам путем, Эдипсе, Сгедь одного слова, Джефри. Та филуан кон... Я халюан дэ... Суай он мимбрема ньенья дэ мисе ке нартë ашмит. О, мимбрема нэ кте тэн тэ третë муайт шкурт, маса ди Шен Валентини ай тэ букур. Я ху та куан пресерин эмисионин тон ташмэ... Бидесе эште хэна э нэнтë që nga витири, по нумерон тэ... Нумерон тэ хэнат, по суай мимбрема мисе херët нэ кте дитë парти явës э хэн... 15. Se është dhe dita e beqares. E të vetëmuarve. Vetëmuarve është? Mi më rema dhe mi se erdhët në mendimin e kolegu tim më lakaj do... Ore, do më falë është, së ma këthën shumë erë këtë kolegë. Qa kolegu jeti me mua? Po, unë drejtor ti. Ajde, s'po të aprisht për atmosferën e fesës Kosovës, po... E, Kosova është u plaka e dytë që na jepë. Bravo, për të... Edhe para 2 vjetë shafërsisht, për 24 orë dole rezultati për gjithëshëm. Në jetë natës. Në jetë natës. Si ka mund si mërë, si nëmërë ka shpetë mërë, Gjefri? Si nëmërë e mbrektus. Do përmi marrë veqe, do marrë komisionerët e Kosovës. I marrim tu. Nëmërojnë... E që? Po... Fitore Albin Kurti. E pritshme, e pritshme. Digje, digje pak atmosferë. E pritshme. Kur të mora në telefon nuk digje dhe. Po jam o si neve. Po leta është i kotë, atmosferë, o si ne, jo. Jo, ne bëjmë pambaruar. Lëvizja vetëvendosje ka fituar bindshëm zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Kosovë, duke siguruar rreth 48% të votave. Albin Kurti dhe Vjosa Osmani e quajtën këtë rezultat triumfin e popullit të bashkuar. Kjo ditë dhe kjo fitore do të mbahet mend nga gjenerata që do të vinë, si dita kur popullit të i kaloi ndarjet, përçarjet dhe politikanët, foli me një zë dhe mori fatin e vetë në duart veta. Ky asësi nuk është një mandat për hakmarje, e po ashtu nuk është një mandat i kthimit prapa. Se një zë vëngon nga lumi, buqet më zgjon nga gjumi, se tirani lebetitet, se mileti përgatitet, fryet të vjosa dërë dhe puna, zjetin dhe tënë dhe puna, greuni dhe bjerëni, katundarë dhe punëtorë që nga Shkodra. Bravo Albin, bravo, urime edhe në emër të stafit. Në emërin tënë, jo në emërin tim. Ne, se në emërin tim. Unë s'isha me Albinin. Po mi më t'isha. Po s'isha pra, qatë keqe, unë isha me Vjosa Osmanin. Dhe thëmë t'i kunda rrimës keqe një. Ure, unë isha me Vjosa Osmanin, pra. Po aleat jemi agonin, për t'a shqiftoj. Se u ishin aleat, këta të dyrë. Për t'a uroj unë Vjosën, uro dhe ti pratër. Po mi më mirë, unë. Urime Vjosa. Urime Vjosa, Vjosa, Vjosa. Vjosa, më falë, Vjosa. Nëjse, për të e të tjerave, është një mësimi mirë që na vjen nga vlezrit e motra tona, që din me të vërtet në mënyrë demokratike të votojnë, të dalin, të pranojnë dhe humbjen, a i tjeti të gëzoj fitoren, se mendojnë këshur është demokracia. Se kur mendoj zgjede tona 25 pril, se që më kap një makë... Ja, mish i kokër, mish i kokër. Më kap një ide... Që me prisafohen që i thot a juja ku ti kam... Por qëfar do në thosht e kuj nuk do qeverisi me kushuri? Se tha kuj, e dëgjo vebe, jepen që komandi... Nuk mujna mi mush ambasadat, si kur se nuk mujna mi mush as ministri me kushere. Kusheret jenë për të shpia. Familja është të shpia. Kur të bohët minister të kush, pasavec ministra, deputeta, kure ministra, drejtora, qka do që bohën, edhe në komunë nesër mas nesër. Duhet më bohë veçaj person. Jo me shku me kejtë fisin aty. Fisin është për dosën. Gazmen, për gazmen, privat. Sko dosë ma në për ministria. O, kjo të goja. Sa bukure. O, të lupë të goja. E mirë i thamë. Si është kjo, Gjefri, që vetë ministrë njëri dhe vetë gjithë fisi ministri? Do gjenë një mundësi. Babaj drejtor, mamaja drejtoresh. Betë gjithë familje. Po mardhenet me publiku në djali gjagjajt. Po. Qupe tezës. Po mardhenet dhe tjera, po. Dhe tjera, për do lërë dhe që. Po. Bravo, Albin. Po që pati këj miku jonë sot në parlament? Që pati? Se të gjëve ti? Mirja u berja. He? Mirja u berja. Uj. Po s'po gjeni shembu, jo goni.
Po ju bërë, e di si i bërë apo jo? Ti bëjë. Po lesë këfare, dëgjojnë gjikë mëslim Muris. Bravo Muris. Që nga habiti që luli paska taksimin djathas e pra timonin majtas. Ju e keni taksimin majtas e majtë timonin djathas. Edhe luli si ju. Këshu që më shumërzit vare për taksim djathas e prej timonin majtas, taksim majtas e prej timonin djathas. I shaloj u prej shqiptarve timonin drejt me 25 prill, si që prej u qytetarve të Kosovës, mram. Një vlerësim maksimal për qytetarin e qytetarve të Kosovës. Në nejtën nga leckat, kastën e vjetër. Ftoj qytetarë shqiptarë që të mësojnë nga Kosovarë. Jemi një kombë, por dy mentalitetet ndryshme. Rangalët që janë ta në 30 vite, në këtë salë, me qytetarë shqiptarë, duhet të shkojmë për skrap gjithë bashkë. Përse do të shataj një kombë një qëndrim? Po le një kombë një qëndrim, po kjo të gjithë për skrap, nuk është qike rëndë. Mirja u beri. Si me dalë një kombë nërë? I mirë Elbasani gjithë ka. Qeliki pastër pasaj gjonë. Dhe ku vend ta si qeliki pastër pasaj? Apo bëjnë portin e Durrësit. O Gjefri, edhe ti si e kishe gojnë, ma buri dhe... Si e kishe? Që më the, Bora do blokoj... Ua... Si gjenë pa përgatitur këta gojnë. Bori që ka rënë në Instagram këtë vitëve, Gjefri... O Facebook. Vua... Sa kishe në... Në Instagram? Vati dhe të pak të në ati ku isha unë edhe një... 120.000... Metra? 150.000... Jo, ma jo... Se ta se nga falle antraktidur... Jo, ma followers... Followers... Edhe këtu... Fjallë, kurse kështu, gogja... Me zi e këshim pritur borën në orën... 12.1 që kështë bërë në qikë borë... Tiranë për të bërë fotografi natën... Po, pra, pasaj... Borë e madhe, ashtu... Po, jo, bravo i qofte ati polici që dha urdër... Deli sa për foto dhe futur një parë... Problemi... Shalin do... Sepse ne u morëm me këtë, me spektaklin... Faktikisht du blokuan rrugët, më Gjefri... E, po, rrugët ashtu... Si? Si do blokuash? Po të shi se do të qagjera rruga që mos blokohet. Vajti dhe kjo ministrja si Superman me borë pastruse. I keni informacionet e gabuara, nuk ka qenë i zënë aksi i Milot Lezhë për shkak të borës. Ka qenë i zënë për shkak të stuhis pa dyshim, pasi drejtuesit e automjeteve nuk ishin shikueshmëri dhe nuk vazhdonin dot më rrugën. Por ne nuk e kemi shkopin magjik për të ndaluar stuhin apo borën që të preki tokën. Dëgjoni autoritetet dhe mos dëgjoni ata të cilët nga automjeti tyre tregojnë se si duhet bërë puna. Ne nuk kemi shkopin magjik, ne nuk dim të bëjmë lafe, por bëjmë punë. Ky është ndryshimi jonë. Po, qa është kjo shkopin magjik, Gjefri? Për shembull, qa do t'i një gja? Ma thuaj mu një dëshirën të ende. Të kaloj lëbeje. A, shu, marrë shkopin? Edhe o pëse kësh magjiku? Të jetë nga anë atjetër, të sjeti që... Magjia... Po mirë, prapë u blokua gjithë Shqipëria, nga bora, skandaloze, tani... Për këtë mbanë peshë dhe fajë qeveria, ka përgjeshmëri, Gjefri, mundohë të pak të në sado që t'jesh kështu me fjallë me këmën, nuk është e pafalshme, kësë situatë ishte e pafalshme. Bani përgjesi, thuaj atit, madhe, ka përgjesi, lëri... Ore, jetë Terezia... Po blokuan gjitha rrugët, më shambu shmën... Në të blokuan, më ke parti botën shbet, apo jo? Cilën botë, më? Po Spanjën, për shambu, dhe ca shembujt të tjerë të t'ja punë, kjo... Për që funga me Spanjën, më? Ku do bje borë, ku do kastui, më goni, pse na me meni kësha ka një ngusht problemin, më goni? Na e bërë këtë krasi si që bërë i këmëja, më? Pse si e bërë? Po e bërë i se që dha një video nga Spanja, ku di unë qajtë? Po ku do ndodhë? Shikoj, ja, video. Esto la Nacional 2, aquí, patinando los coches. Si ku lërë qoftë të ishte në Shqipëri kjo dhe jo në BE, ku gjatë janarit vdikjen në mos azot dhe gjitha dha njerës nga sujtë e borës, imaginojnë një vetë sa stu i klipe do dërëzhën kanaleve, portaleve e socialeve. Se në Spanjë shko, Gjefri? Në Spanjë, në Goni, në Spanjë. Në Spanjë, kjo? Ja, kur ndo tha tje, me ndo këtu t'i t'ashtë. Po këta zdinë të jetë si në borë? Po qarë thua, borë. Po pse jetë si në atere, kur zdinë të jetë si? E për t'ashtë. Më falë, po, krip hodhët? O, që me gjeti mua. Po, hodhët krip më buri dhe, se tani, të hape rrugë do krip asfalti. Po, borë pasruse, me gjve hedhin, shpëndan borën hedhe dhe krip. Me borë pastruse? Po, s'kemi fare, pëse me gjash borë pastruse të mbarë Shqipërin ti ma. Sa do t'jo? Të këto flotë, 200 këtë një Shqipërin. 500?
Po të këtë edhe 500 këtë. Po që i do më gonim? Që hapin rrugët, morti? Po një në 30 vjetë ben këtu kjo loj dë bore, ma. Një në 30 vjetë? Pasa i do vetëm për fotot i ti lesh atje të ndryshke, ne? Po jo më të këtë. Pa bere fotografinë dë bore. Bara. E për që? Bara një fotografi në një të mëgjesit Gjefri. E, bukur. Edhe në mëgjes aty kërë. Një të këtë dhe apo jo? E, bukur. Gjise si, unë prapë duhet jemi të pakursyër të kripa Gjefri. Po që të pakursyër? Pakursyër në krip. Kripa duhet me kararë, morë. Po shikoj këtë video në këtu, shikoj. Hidet kripa kështu, shikoj. Shikoj në qikë. Shikoj me duar. Sikur hedhë orisë për dasë. Po kështu hidet kripa kështu do... Ka lezet, më goni. Po ka lezet, më goni, se së vete njeri i pasaj. Retensionin po përdori shumë kripë. Po qarë thua, po të mbetet makinat. A, pra ndaj është ajo shpreha populore, rruga me kripë krip, dhe kripa me karar. E, përtesh. Ne se dërgova dhe sonin. Do shkopin ma gjikë, po... Dërgova sonin. E, qarë të sonin, ishe. Ti pjose njërë, qa mendimi këshin qytetarë, digjoj pak. A jeni dhe akord me shprejen, rruga me kripë e kripa me karar. Rruga, jo gjela. Gjela me kripë, i thonë asaj. Gjela me kripë. Edhe kripa me karar. Kripa me karar. Si s'jam dakord me te unë? Se bëhet bajat apo t'i hedhish më shumë? Po rrugës, në qo se hedhim kripë rrugës më shumë, bëhet bajat? Po bëhet, në qo se ka dëbor, nuk bëhet bajat. Nuk bëhet bajat. Se ka nevoj. Ne, i hedhim a i sa duhet? Pra, shisa, aty se di unë se sa bëhet, se nuk jam asho specialist. Të flasë kotua. Rruga me kripë, por kripa me karar. Po pa tjetër, ka thani meshmi para, popullit. Ja ka thënë popullin. Ja ka thënë popullin. Po ne përdorim kripën ai sa duhet, se hedhim me karanë për rrugë. Se në gjellë zdisutohet. Në për rrugë hedhim me shumicë. Me shumicë, e? Helmë për tjertë. Rruga me kripë, por kripa me karar. Normal e se vjetër, nuk është. E vjetër është gjella me kripë, po në këtë rast është rruga. Po të ecim nga gjella, do dalim edhe rruga. Do dalim edhe rruga. Normal e të pjesë e jetës. A i hedhim neve rrugëve aq kripë sa duhet? As bëhet shans, s'ka shans. S'ka shans, e? Kursim? Kursim, gjepa. Po të gjella, pse s'kursim? Të gjella, edhe gjella fillu me kursuit, është edhe gjella. Fillu me kursuit. Ka fillu për zotë. Rruga me kripë? Kripa me karar. Po të këtë kripë? Po s'ka kripë? Ka kripë? I bje rruga me karar. Po ka teti kripë, ka vlora, ka kripë, po këtu s'ka. Po rruga? Dhe teti diu. Ku ka rruga, po? S'ka kripë, e? Po ku ka? Jo, tu ke kripë këtu ti? Jo. Pa që do, ku s'ke kripë, do ku ka kripë? Kripa është vendet e caktora, o mik. Kripa ka logori, ka president, firme, ka gjera marin, o u marin, tendra marin, që ju beka kripa kështë situat tije. Më shpojnë mo, a ke qëtë, o kolek, halon dhe po vzdolti. E kom qëtë, e? Rruga me kryp, e në krypa me kararë. Gjithmon, e, duhet mash mesatarën, gjithmon. Pra, duhet përdosh atë kufirë që për të këto ligji dhe regulloria. Bravo. Ato duhet përdorish. Gjithë ka të bëjmë cilësi, o kolegë, gjithë ka me cilësi. A kolegë, gazetari vjetër. Dhe për shemë, e zamë të kjo rrugë, e zamë të i kujntalë krypë, e zamë, në gupëta, mërë një shembul. Pa. Ti hudhë e zamë gjithë kujntali, kjo, falimentar. Falimentar. Dhe, falimentar, nuk ka krypë të cilësi në durë. Pa. Se në dërshime të cilësore, që në dërshime të cilësore. Aaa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 a
Jo. Jo? Jo. Po pse? Po më nga kripa. Na i ka mora i turgu ja hull mishit. U, a i që po dorën kështu? Po, a i që hull kështu. E pse? Edhe ai Rustemi edhe këtu në Shqipëri merr kripën? Po çibën ta lëm shemë. Nustret e ka hyrë. Ai Rustem. Ai i lokalit atje. Ai i Dubajit, po. I mencës punëtorëve në Dubaj. Pse? Sa ta punëtorët kështu hedhin kripën? Mërë dhe shme kripore. Ha? Jo. Gjiro kastër. I thinë me atë të gjellës. Gjiro kastër? E mi këshu? E pa është pra rruga me krip, e kripa me karar. E pra më ta. Pa jo, ka se Leskovik rruga që s'kishin edhur krip fare? Qdo anë e kripa? Ha? Po të gjruhet kripa që? Pse? Po të janë gropat e stëlenë e baba. Që pas është muna të ka jo? Po nuk ecën, po që nga një kompani, e qudishme që nga dhe nga Vlora, më thamë, që merë parat ajo për
Mirëmbajtje në... Pa sa të vjaj nga Vlora, ta shi të edhe kripën edhe ti, më su beka që... A mire ke? Lea të shkrija, shkrim vete. Ha? Se do rinjë muaj kolonjarët të... Oro, në themi që të vesh në njerë tipa, për mua... Po, unë që këtë rinjë Vlora i... Avionin ti, vete zbresë... Që e përdor avionin e frie? Po, për që atë e përdor avionin këshyre, apo... Po, t'jo më, që e kam aty, po, jo se e përdor... Që e përdor për publicitet? Po, për Për publicitet, për ati ke avion, e? Po, be, një... Publicitet, takojmë pas pak. Lënë me vazhur Gjamadani në Gjefi, da një zëvaj prap me Kosovën të vazhëm e të piesë. Po më vjen që... Po e mbyllën prap me Kosovën. E më falë, më mbyllën, më falë. Edhe një eroti... Fitoj e Albin Kurti dhe dari... Në ju... Pare të nuk i... Anas... Po pse ajo kënga tjetër... Ushën Valentina... Kënga lozo njare... U do kara... Po lullje në dritare, u është në Valentin, det me valëti, lullje për i nin, det një dashuri. Sa, që, sa i shkonde, kjo ndrësha është kënga më e bukur që i shkonde, se nuk doja kërkoj mundit me muzikë, se na futet kopi. Jo, na i vjetin, na i vjetin, a shumë. Ti qa bërë për shënë Valentinin? Unë i që gjoni. Azja. Që të benja? Prit e 15-ën. Sot e kam unë, për dhe sot s'më bera si unë. Sot e një ora 8 mirë, e? Qa mendimi ke për shumë, ja, kur je këshu si puna jote dhe shikon tjertë për shumë Valentinin? Se irë, goni, se irë. Si që kemi bërë gjithmonë, se irë, se irë. Po të lengë të atë bërë shumë Valentinë. Pa është bugur, për një, është e festë. E pra, e qudiqme, po, se u thoi, ti thoi që do lëshoj borën, do blokoj rrugët që mos gëzojnë Shën Valentinin, mos këtë rrumbullime. E bërë për pandemin, apo jo? Po, pra, po mblodh komiteti natën, tha, apuni, tha, sa për fest. Po, hotelet ishin full, mërta. Po, po, si. Në për Tiranë, hotelet full, në Korçë full, në Krim. E provuan ata online, goni, e pan që u mërzit mbi 70% e seksit femër. Mërzitën. Që ju vinin të nga filat me motor, a ju motorit aronte. Kur vinin destinacion, vinin të zgërlak. Të ngrira të nga filat. Pa më mirë apeni të pjadhurojnë direkt, online njerë, jo online, dhe më direkt. Ka lezë të një vetë, ja je për shumë qëtë. Nëjse, prapë, gjithësësi, kjo do rrisi numrin e rasteve të koronavirus? Rrisim dhe tre ditë, guni. Do presim... Nga momenti janë takuar dje qiftet, po, të dashuruar, i do me thënë, do presim të enën të martën. Të përqeu të atmosfera e Shën Valentinin në Tiranë? Shumë e bukur. E bukur, shumë e bukur. Do më ishte tregues që çfarë kishin bërë këta për reklam, për promo, do më sa e vërtet... Bulevardi Zemra Dynjaja. Bulevardi Korçës. Jo më i Korçës. Kënga, kënga. Bulevardi Korçës. Ka Zemra, këshu... Ka vajza pa masë, a shëvitë, rrë. Sa bukur ishë dhe këj Tigri Tironse dhe... Po bukur e kishë... I madhi, Skënderbeu, shko sa bukur. Do më thënë, kjo ishte atmosfera e Shën Valentinit, nuk u dhamë për shumë që në një moment ku një djali dhuron një vajzë të flulja, apo një putin, një kështu... Jo, jo, nga lartë, ruan një distancën. Ha? Ruan një distancën dhe... Pa jo, mërë, Gjefri, Shën Valentinit u bëte ka jo për putin, në Top Channel. Festuan ata? Jo, mërë... Pa mamë Shën Valentinit, o, Gjefri! E... Po qartë... Nuk e ke ndjekur vërtet? Po që ta ndjekë? Po që ke humbur, mërë? E më i... Po... Shikoj... U qanë zemë? Petë më vendos syza, zbute pak. Ani edhe pak. Wow.
Po kjo? Çfarë ishte kjo? Ishte një sqarim. Vizë nga vëndi Gjefri. Ja! A, mirë, mirë. Tani do gjishet edhe kjo. Të do nashë që kjo. A ty, e të është e babaj, a? Ljumë babaj që të... Për këtë vajzë. E? Sa bukë. Bravo. Bravo, i qënë. Pse qënë? Jo, jo, nuk qënë, ajo, shqin lotët. Janë lotë gëzimi. Thot, pastaj ka marrë dhënun. Bravo, i qëftë. Gjefri. Do përputhe. Kotë nuk shkove. Ja, shiko, atari e kanë festuar kështu me fjalë, kurse këj tjetëri vetë ndanë ushqime, ndanë gjellë. Për shumë Valentini. Mirë kaloj, do. Nuk e t'i gjove ti, se pe? Jo, re. Se pe ti tigrin e Tiranës, ma. U dashurua. I hyllja i që ku mojë testën e partisë. Na, martohu, bëj fëmi, i tha pandi. A ti, ta një tha, filo, tha bëj kryetar bashkije dhe, si mund të bëshan kryetar bashkije dhe, unë që shisë a fiqë deri dje. A më t'i gjove ti, apo jo? Si ka luat? A je mirë? Si t'kam? Është më mirë këtu se sa për jashtë. Si jeni, si ka lut. Po ky u përqafua. Po ku dashuri më të madhëm? Se për robët e tu. Dashuri për robët e tu. Si kam gocat e mia. Do ju ndihmoj pak me ushqimin e pastaj do ju bashkohem edhe unë për drekë. Kjo është kipa syçi njerëz që kanë lloj-lloj hallesh. Lumshin duart. Do të më qytet me 1 milion veta, vërtet ka 1 milion halle, po ka edhe 1 milion zemra, kështu që s'duhet të sa bukur e thotë. S'duhet të kushtojmë. Bajish nindën ti tani edhe. Vakt ngrohtë, çdo të thotë dikush. Sa herë në vit duhet bëj? Sa herë kishte mish pjatë? Valentini një herë në muaj. Duket kush ka punu kamarier, më nga 3-4 pjata. Edhe për shokun tim tjetër. I madhës, ha? Edhe shoku im tjetër, të shokut. Ka pas shoku ka shitur fit bashkë. Pastaj ishim se lejohet të hajim kur do, kur ham buk. Lën molla apo kola? Po na kishte mbushur shumë atje, kupton? Si? Ja kishte mbushur shumë. Sigurisht se cili që ka mbritë kjo tavolinë është hallëmadh. Po ditë ju them që dëshira zemrës time dhe stafit është që një pjatë ngrohtë mos t'i mungoj askujt. Por unë nuk jam rrit pa halle, jam rrit me goxha halle. A shritur? Po në njëherë kur rritesh me halle, ja qanë dhe hallin tjetër. Kur je rrit pa halle, se kupton që do me thënë halle, që do me thënë vështirësi. A i zivë të të ndodhin zoti sa më pak halle, po një pjatë ngrohtë do e apilaj. Do keni nevojë dhe do jemi këtu. Kur isha unë i vogël edhe më vdiq babai, ta thoshin tragjedia më e madhe, thoshin ky jetimi, ky jetimi. Ajo sa është fatkeqësi është dhe mundësi. Edhe këta talleshën thoshin ky që shet fiq ta do bëhet kryetar bashkie. Po kur rritesh me vështirësi, mëson ca gjëra çik më shpejt se këta me doktoraturë. Edhe këta që janë rrit me pekule, me vila, me lalzin, me gjithë to pushimet. Kështu që mësoni çik nga jeta ca gjëra që s'ti mësojnë këta nëpër vila. E më gëllaka se të kam bajtur kështu, i tatë vetë të temë me pekule. Sa bukur e tha këta, për ne të vila dhe të lalësit. Ne. Ne unë, se ti jo. Unë s'kam. Ja, dhe gjithë se ti ka vdekur dhe... Dhe ti e rritur kështu, ti të kanë bajtë... Ha, kanë bajtë për dorës. Me pekule... Me pekule të ka rritur. Ha? Gjano. Vëtë ja ti një publicitet se ka plasë Buda Halliku. Qiftete... Tu se las Klodio, bo... Dhe ta ma... Se las Klodio... Klodio i leven debati të pak të ngoni... Klodio me duke sikur është i paguar... Që kur ka kuptuar që ne të dy jemi me këmën... E është në punë kërë këmë... Pëdën, Klodio se heqë... Se heqë gëndë dulaku, se ruan balanca... Re Klodio... Gjefri... E meritoj mandatin e tretë... Këmo? Mandatin e tretë... Qi tretë, më goni, këta punën për mandatin e 5. Dakor, për pse, Gjefri, për qëfar arsye duhet? Si për qarë? Për qëfar arsye, zdo me thënë, se këj kishtojnë, se qa kishtojnë gjë me kuaj këj? Që lidhe kanë kuajt në zgjedhje?
Si s'kan lidhje kuaj. Po ç'pun ka? Pa ke par filma me luftë, po. Kam par. Ja mos knerbeun ton, a ke par? Po, me kal. Penoj kal të triqej mbrapsht. Vrite i zoti, kali vazhdonte. Ikën kali. I binte i zoti. Kali ndryte, ne? Vazhdonte. Nuk e ndalon garën. Kusht ta ndalë? U, prandaj, kishte thënë ky që kuajt nuk të riqen nga gara. Nga luftë. Po, tani e kapa unë. Nuk është çështje mandati tretë fare. Unë nuk numëroj mandatet ose mendoj që nuk do numëron. Është çështja për të vazhduar dhe për të fituar betejat që janë nisur. Prandaj duhet mandati tretë. Duhet vazhduar puna më saktë. Mandati tretë është një stacion për të konfirmuar vazhdimin e punës. Ka asnjë logjikë që të ndryshohen kuajt. Nuk ndryshohen kuajt në mes të rrugës. Në mes betejës, më saktë, se mes të rrugës edhe mund ndryshohen. Gjofri, këtë nuk e kuptoj unë. Qarë s'kuptor me qartë? Po nuk e kuptoj që thotë nuk ndrojen kuajt. Po nuk ndrojen në kërme ata kuajt. Kush është kali në këtë rast? Po kush janë kuajt, pra kush është kali? Ma shpjego më buri dhe, nuk e dijo më dhe më njëran. Më mush më në tja, në shikojnë nga ekrani, do në të dinë, kjo thotë nuk të rihiqen... Po këta do më thërë, ne. Nuk ndrojen kuajt me zgarës. Bravo. Kush janë? I pari, me gjithë stafin. Janë kuaj. Po, pra. Po këtë tha që unë punoj si një gomar. Është tjetër gjë puna, tjetër gjë lufta. Po ja na shpjegon se ka njerëz që duan ta dinë më Jeffri, kujt i thon gomar, çdo më thon gomar. Gomar ti je gomar? Po jam se punoj. Po. Po kal nuk jam se nuk luftoj dot. E kupton ti, ata që ikin në luftë janë kuaj. Këta që punojnë janë gomar. Ky është edhe kal edhe gomar në këtë rast, ëh? Po çaj bie kal edhe gomari? Po mushko gomar. Ashtu. Po Po thuaj pra, po është mushk pra. Mushka gotë as i bëndë. As kaj, as gomar, këj mua betë... Mushka është e fort nga të dy krahët. Edhe... Ishte thënë edhe një kështu këj... Që një bebe nuk bëhet me njerë 10 vjeç. Nga arsyet që pse kërkon mandatin e tretë. Do më thënë që një bebe po dhe në është një vjeç, do 10 vjeç që të bëhet 10. 10, që di nga 2 kërkon të apështë. Do dhe 3 vjeç të bëhet. Dhe 3. Pra ndaj do kjo këtë që të qoj bebe në 10 vjeç. Kjo sa do të qoj bebe në faktikisht? Në fakt 18. Që të marë 8 zvet. Dhe të shesi fiq vet. 8 zvet. Aqë, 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 Shumë bukur e ka thënë. Shumë bukur, pa ndaj thonë edhe tre mandate. Ndaj thonë që është kanë fiku fikin, fikun edhe prapon kali. A, shqete të këtë. Shikon fiku fikun, vrapon kali. Më kujton që të vete të të regjistroj se të thënje si kjo, si kur të ka mjedhur në të. Nuk ka shkop magjik dhe nuk ka mundësi që të kapërcehen etapat që i duen një bebe për të bërë 10 vjeç. Një bebe nuk bëhet do 10 vjeç për shkak se prindrit nuk kanë durim që t'i bëjnë të gjitha yzmetet e çdo muaj dhe çdo viti. Bebja për të bërë 10 vjeç do marri 10 vite. Nuk ka një mundësi tjetër. Dhe të gjitha fazat do kalohen. Urdhër gazetarëve të fejkofit. Këto citate, këto mrekulli, këto thënje nuk dua të më kalojnë më kështu, siç e tha. Pra një bebe do që të bëhet 10 vjeç do 10 vjet. E kuptoni apo jo? Gëndeni atje. Shkruani. Po mbaj moshën. Është citat, më ma kaloni këtë sa bukur e tha këtë. Pse 10 vjet do një bebe që të bëhet 10 vjeç, ë? E. Fantastik. Sa e bukur. Çfarë thonë? Po këtë tjetrin që tha se tha, ky tha nuk bëhet me shkop magjik. Edhe ajo balluku tha nuk bëhet me shkop magjik. Çfarë shkopi magjik? Ja dhe kuptua ngoni, po se patë në dorë vetë nuk e beson. Si, shkopi magjik mbajt në dorë Gjefri, e? Si, ngoni, por nuk duket. Do më thënë, edhe ky Blendi Fejziu shkop magjik e ka të? Po, por ja theu a ju, ta ja një gjej tjetër a ju. Ani është pa shkop fare Blendi shkop. Fejziu, e? Me qa... Ja, e njeve ti të shi që qarë po bëj unë. Si, ke shkop magjik ti tani të po, pomen, e? Po, qarë po të bëj? Ti tani po më bëm fresk. Me Ishte gjithçka për këtë ditë të hënë dashumik. Ju lëm takimin në radhën e nesër në mbrëmje. Jurojmë javë të mbarë gjithashtu. Na unë e Gjefri, miru pa mirë.